170 apasionuar pas motorave Vespa dhe Lambretta janë bërë pjesë e Giro di Tremari, një tur turistik që organizohet nga klubi Vespave në barit Italis. Ky tur vjen në Shqipëri për të dytën herë. Giro di Tremari perché quhet Giro e tre deteve, sepse duhet të prek tre dete: Adriatikun, Jonin dhe Mezdheun. Hera e parë në Shqipëri ishte në vitin 2018. Këtë vit kemi ribërë një edicion special në Shqipëri me qëllimin për të njohur vendet brenda Shqipërisë si Elbasani, Liçeni i Ohrit, Pogradeci, Korça. Mendoj se ky është një promovim i madh për Shqipërinë, sepse ne nga bari e shohim popullin shqiptar si popull vëlla. Turi special, si që quajnë ata, ka nisur nga Durrësi, drejt Liçenit Ohrit, e më pas drejt Korçës dhe disa qyteteve të tjera. E pranova me kënaqësi ftesën për të qenë pjesë e këtij aktiviteti, që kur më rrita kam parë disa vende dhe janë shumë të bukura. Shqipëria është një vend i vogël, kam qenë në Greqi dhe Maqedoni, por jo këtu. Është hera e parë dhe është shumë bukur. Jam anglez, por jetoj prej 30 vitesh në Itali, kam qenë 6-7 herë në Shqipëri. Vend fantastik. Unë i dua shqiptarët. Më vjen keq që njerëzit kanë një koncept të gabuar për shqiptarët, por unë sa herë kam qenë këtu, jam trajtuar shumë mirë. Jan fantastik. Në Giro di Tremari marrin pjesë me qindra të apasionuar pas Vespave dhe Lambretave dhe tashmë aktivitet është kthyer në një promotor të rëndësishëm të promovimit për vendet në zhvillim.